Ne të dy, sot, jemi armiq, sepse ti e Edi Rama, ke për ideal, pushtetin, kurse unë, me këta burra dhe gratë, jemi dhe vajza, kemi për ideal, lirin, ne jemi armiq Edi Rama. 6 muaj nga betimi në shesh para qytetarve që u bashkuan frontit për shpëtimin, Sali Berisha shpall një tjetër detyrim ndaj shqiptarve. Ne jam ban të vi Edi Rama njërë në debat me mua, të dal pak, sa i vlen lëkura dhe mendja ati, të dali po doj, eftoj, pamërësirë se s'duhë kur t'ullim me te, po prap, detyrimi ndaj qytetarve me imporon. A i është i bindur për 14 majn, pavarësisht taktikave të kundërshtarve të brëndshëm. Berisha garantoi se do të dalë me kandidatët e shpallur nga primaret, pasi këtë të drejtë ja ka dhënë gjykata. Ne nuk ndrojmë emër, ne gjykata na ka njohur vulën, firmen, siglen, statutin, që të gjitha. Ndaj ambasadores amerikane në Tiranë ruan të njëjtin pozicion. Amerika është vend i vlerave dhe nuk lëvizin në këtë. I parimeve, i lirisë, por ka dhe ajo problem në saj me mafjen e George Sorosit, e cila nuk njef parime, nuk njef vlera, nuk njef absolutisht në një farë mënyrë as dhe interesa amerikane. PD ka ngritur dhe një hetim ndaj Lulzim Bashës, ku prej 4 muajsh nuk ka asnjë konkluzion. Gjatë konferencës së përjavshme për shtyp, gazetarët i rikujtuan këtë çështje. Është zgjatur për disa arsye teknike që nuk ishin në dorë të Partisë Demokratike. Kryetari i Demokratëve tha se opozita nuk do të hiq dorë nga nismat për zbardhjen e aferave të kryeministrit. Duke ju referuar drejtësisë, ai tha se këtë punë do ta bëjë Kuvendi dhe Edi Rama do të hetohet për udhëtimet me charter dhe çdo fluturim apo destinacion të dyshimt.